Më ka marrë malli me pa nanë e babë. Më ka marrë malli me nejtë me nanën, me folë me të e në prehër të saj me ra, po ajo s'është ma. Po baba, as baba s'jeton ma. Tani i kujtoj të dytë prindër me shumë mall. Kur të vdes nana, vdesin edhe shumë melodi të zogjve të pranverës. Ndryshe janë hijet e verës e ndryshe buzëqeshjen e kemi. Pas nanës, jetoja pak kohë me babën, por më kujtohet si sot. Kur vdiq nana, ishte data 6 mars, baba më tha. Mos qaj se e ke babën për asgjë mos u mërzit. E kur më ngushllonte baba kështu, mendoja që Baba ka me jetue gjithmonë me mu, por nuk ndodhi kështu. Thosha në vete, Zoti e mori nënën, por e kam babën. Babën e pata, por jo edhe gjatë. Pas 81 ditësh, me 26 maj, baba na la, ndërroi jetë. Eh, kush e mendonte se për një kohë kaq të shkurtër do i humbas dy njerëzit e zemrës. Dy njerëzit që më lindën, më rritën, më edukuan e shkolluan. Më dhanë gjithçka nga vetja, vetëm e vetëm që unë të jem mirë. Ah, malli i prindërve. Sot, kur i kujtoj nanë e babë, më kujtohen ditët kur ata jetonin në mesin tonë. Na mjaftonte prezenca e tyre, na mjaftonte ndeja me ta, biseda me ta. Eh, ato ditë që nuk kthehen ma. Më ka marrë malli me ju pa, me ju dëgju zanin o nanë e babë. Pranverat e çdo stinë tjetër pas pranverës nuk janë ma si dikur. Si dikur ku jetonin nana e baba, ku përveç gjelbërimit të ditëve të pranverës, prindërit hijeshonin çdo gjë. Edhe hijet e verës ishin ndryshe atëherë. Ikën nanë e babë, ikën edhe këngët më të bukura të zogjve që na këndonin mua, nanës e babës. Tani ka tjera këngë, tjerë zogj, krejt më ndryshe. Zoti ju mëshiroftë, u takofshëm në xhenet.